Tajna e egër, ja ka nis mu zbut. Ju nuk dini sen për mu, privat jam të fluturu, uh. Fal që më ndryshe su bona. Prap me t'kuptu munona. Muzika nuk është i vetmi element që e ka ndru, po krejt stilin e saj. Për një stili ma basic, me estetik ma mashkullore dhe kryesisht streetwear, ajo është transformu në një Tajna ma të butë, me ngjyra ma të hapura edhe shumë ma sensuale. E she is finally giving fairy vibes. E me kon krejt të sinqert, ky ndryshim ka qenë i nevojshëm për Tajnën. Po, kush është ky stilist mbrapa këtij ndryshimi? Tahir Gashani, me brendin e tij Gashani, është kujdes për veshjen edhe krejt estetikën në videospotin e saj të fundit. Gashani është i njohur për punën e tij me fustane të detajuara edhe të personalizuara. E për vetë Tahirin, është e rëndësishme përshtatja e veshjeve me karakterin individual të klientit. E në rastin e Tajnës, ky përkushtim ndaj autenticitetit është më se i dukshëm. E krejt këto spotet e fundit, Tajna nuk po mundohet mu vesh veç për mu duk, po për me u shpreh. E ju, tregomni në komente, apo ju pëlqen ky transformim i saj, apo po ju mungon ajo Tajna e vjetër. E për ma shumë video si kjo, subscribe në Radio Urban FM 103.5 në YouTube.